Laqë dive respektu në dikam në shuka rallin amen sa ranire ndu një emisja i ekipe. Sherda e storia koja va kjerë dhe va shod diskrimini për omengu anë i Kosova, sa visi situacija të i sarshaj të raportingjol a kava fenomeni. Na kam i peskit Shqip këtër o deputetja në Kosova Kosom Beshipe, ko shi peske termia pedralo komunitetja në televizion e programja të socialu në rafinje sërvi diskrimini peskit Shqip a në shkollak e tekstje, si do kotore fenomenesko e anti-gjipsizmesko ka i motav gjola një Kosova. Ano junie, Bershesko 2053, deputeta Valentina Bunjako Regjepi, ano Lakova Kiripe, ano Som Beshipe, Resipia Vashtela Ripe, pedralo deputetja Adnan Rustemi, vëstinge o Alav Majub. Ina no reali ti show Big Brother ani Kosova o tanut de akale programesko nesave ver vastin de o pejorativune termia sar majub taj gabel. Ano shkolla ke tekstje e fundone si klipesko në nesave pustika sërsi pustik Albanjuni Qip vasho e njato klasa vastingola o alav majub. Akala o vipja vazdena vi promovinena o na kamipeani etniku një baza të rasjuni të vazinde buderi reagipja dizunengo, aktivistengo, organizacijengo, vashomanu shikane hakaja të politikune reprezentjengo. Fatkesisht për përvojë si me si gazetore në teren për shumë vjetë, pasaj redaktore lojmeve, gjithë shka që shë preki, dëgjoj rëmë që nivelli bullizmi mi bazën racore, nivelli i antigjipsizmit është mjaft i theksum për mos me thonë që është i rënjosur në shështin tonë. Si element, muj me po këtë dohuri në shkolla, në duke fillu prej fëmijëve të vegjël, mësimdhënësve, nivellet në ndryshme institucionale, majtë jem parlament, fatkesisht, mojë me thonë që kemi pas dy gra, që publikisht i kemi ndëgju me, duke përdorë terma përçmus ndaj komuniteteve. Fatkesisht, mojë me thonë me plot këptimin e fjallës që bullizm, bi bazë rasore bullizmi, ekziston shkollat e Kosovës, kuda në gjithë cept Kosovës, ekziston fëmijet, para prakisht që bullizojnë fëmijet e komunitetit rëmë, komuniteteve tjera gjithashtu, edhe mësimdhënësit, por kjo nuk ndale që atë, kemi pa nivellet ndryshme institucionale, fatkesisht ekzistojnë dy rastet eklatant të kisha me thonë të grave deputete që përdorin terma për shmus për komunitetin në Rom, duke i cilësuar kolektit tyre si Majop ose Gabel, diçka që nuk e kemi po që është në të shku nivel institucional. Pasaj kemi elementet e tjera në të rasizmit dhe kisha me thonë dhe diskriminimit mbi bazë racore në media dhe në segmentet ndryshme shoqërore. Dhe në është një fenomen, ekziston bullizmi dhe racizmi në të gjitha nivellet, për mësë me thonë që është diçka e rënjosun. Shohim një progres, një rritjet besimit të institucioneve, vetë fakti të regonë që kemi 56 raste të raportum, që nga themelimi apo krijimi i kësaj platforme, kemi shumë raste që kanë rezultu me progres, disa nga ato e në proces, raste që kanë shku në prokuri, në gjysi, tek institucione avokatit poplit, po dhe raste që kemi zgjith, kemi disa do të në nivel të arsimit, të shkollave, si fëmit të thot që kanë qenë të diskriminum nga sektorët të ndryshëm të shkollave, në përmet inspektoriatit të arsimit, ne kemi reagu, kemi ndryshu fakte dhe kemi sjell progres në parandalimin dhe luftim të diskriminimit ndaj komuniteteve Roma, Shkadije dhe Gjiptian. Ka raste e përmenda në fillim që i kemi drejtu tek instancat përgjegjëse që është prokuria dhe gjyqësia, shumica nga ato janë në proces, disa nga ato të më të në kanë rezultu edhe me progres. Dhe gjithashtu ke e marrë konfirmime nga institucioni avokatit poplit që e nduke të trajtu disa raste që neve që kemi për cilë të kaj për informime dhe për të marrë masë dhe më thëmë adekuate. Normal që kjo nuk është e knaqëm, duhet punohet më shumë, si do mos ajo që ka të bëjë me gritin e vetë dijes, me komunikimin, me aspektin medial, sa më shumë që kemi me informu, me komuniku, me qytetarët,
tan Roma shkali egjiptian po dhe shumicën tjetër për me ngrit vedien për rëndësinë e raportimit. Ka janë disa elemente, disa ekziston një problemi strukturumi i çështjeve të bullizmit, racizmit ose antiegjiptizmit në përgjithësi. Kur është fjala për shkollat edhe kur shfaqet në elementin më të vogël tek fëmijët ose bullizmi, ne shohim një lloj neglizhencë ose një lloj jo gatishmërie të mësimdhënësve së pari për t'i adresuar brenda klasëve, për ta luftuar këtë fenomen e pastaj për t'i raportuar te vetë komunitetit ose fëmijët e komuniteteve janë të paaftë shpeshherë për ta adresuar këtë problem siç duhet. Kur bëhet fjalë për bullizmin, pastaj kur flitet për racizmin ose diskriminimi mbi baza rasore, ky është një element tjetër më i theksuar, në cilin mund të haset në nivele të ndryshme institucionale ose në nivele të ndryshme shoqërore, prej institucioneve parlamentit e deri në rrugë. Pastaj si element anti-gjipsizmi ka fillu shumë vonë të kuptohet edhe prej njerëzve në përgjithësi. Shpeshherë njerëzit përdorin shpreje pejorative ose shpreje përshmuese sa i përket anti-gjipsizmit ose racizmit, dhe shpeshherë nuk janë të vetëdijshëm dhe nuk e kanë idenë se çka po thonë ose që formet mendimit që më herët thashë që është pak a shumë e rrënjosur, nuk e kuptojnë që kjo përbën racizëm. Kjo është term përshmues dhe kjo mund ta lëndoj një pjesëtar ose një komunitet ton. Sidomos nëse ajo dëgjohet në parlament, nëse ajo përdoret në media ose sidomos në atë rrjedhën e furishme të mediave sociale, të videove, fotografive, e cila aktualisht fatkeqësisht nuk ka mundësi të kontrollohet. Komisioni i Pavarur i Mediave nuk ka kompetencë për ta kontrollu këtë rrjedh fuqishme në internet, racizmit ose të bullizmit, si do bullizmit mesin e fëmijëve ose dhe të rritunë, të gjeneratave matë rritunë, edhe përfshi edhe racizmin, sepse për deri sa ka një fuqi për të kontrollur edhe në internet të medjave nacionale ose kablore, nuk ka fuqi për ta kontrollur edhe në media sociale. Unë nuk mendoj që është gabim që Komisioni i Pavarur i Mediave ta ketë në kompetencë kontrollin, sepse dinamika e zhvillimit medjave po ndryshon me shpejtësinë e dritës dhe kjo është bërë një rrjedha kryesore e përqimit të bullizmit, të antigjipsizmit ose të racizmit në përgjithësi në Kosovë. Është një sfidë që, pse po e them këtë, sepse shpesh raportohet në platformë, po dhe raportohet edhe për forma tjera. Ne e trajtojmë vetëm komponentën e çështjes së diskriminimit. Nuk merrem, domethënë, me problematika tjera. Normali uzojmë, i rekomandojmë, domethënë, qytetarët që të shkojnë tek instancat përgjegjëse, por në mënyrë ekskluzive ne punojmë dhe trajtojmë çështjet që ka të bëjë me mbrojtjen nga diskriminimi. Më thëmë edhe ajo që ka të bëjë me gjuhën e urrëties, apo me specifika tjera. Po ka edhe gjëra që shkruhet në platformë vetëm për marrë një informacion për një ikë specifik. Ne mundohemi që të kthejmë përgjegje dhe ti rekomandojmë parë qytetarët që të kontaktojnë, më thëmë, në instancat përgjegjese në këtë drejtim. Ne kemi publikuar një raport të vjetor të punës, një detaje, do të thotë që specifikon si themi numrin e rasteve të raportuam, edhe në aspektin gjeografik, edhe në aspektin e profileve, do të thonë të diskriminimit, edhe në aspektin e gjinisë, do të thotë të komunave nga cili komunë vijnë, edhe ku është i përqendruar, do të thonë diskriminimi në punë, shëndetësi, në komunitet, në bazë të institucionit, më thënë, raporti e detaje shumë të rëndësishme. Ka raste që trajtohen edhe që nuk vindë, më thënë, në platformë, ato që shojmë në media, në përdit shmëri, do të tëtë, në një medium të shkrum, në një televizion, ku do, më thënë, mundohemi të jemi shumë aktiv, gjallë, shpet, për me reagu, po dhe me madhe, më thënë, me konceptume, me analizu rastin për me adresu tek instancat përgjegjëse.
Na kemi peski qiban i Kosovës të but buhlardi, ma i buderi shete dikshula në komentje e portalienko. Penalu në kodi e Kosovako, astarela jek specifikuno u shkavipe, pangle, vazdipeja e na kemi pesko, ulavipe vaj intolerancija, bazirimjani nacija, rasa, religija taj etniku në avipe. Kërështisht e tek segregacioni në shkolla, bullizmit, cilin kemi pas, kem pas rast personalisht të raportojnë në shtab me dekada më herët, ka pas rase kur është reagu në nivel institucional ose shushrive civile, ka pas edhe padi ku është janë fitu prej prenderve ku ka ndohë segregacioni si rezultat edhe bullizmi fmive prej shumicës shqiptare, por ka dhe raste për shembull në media ose në që mbeten pa ndëshkume. Fatkesish më me thonë, unë jam gazetare, redaktore e radio televizionit Kosovës, dhe edhe brenda vetë institucionit personalisht kam has nivel të racizmit ose shumë thonë antigjipsizmit. Më kujtohet një rast para disa viteve ku e prorë em që ishte në pozitën e redaktorit përgjës për një diçka që është krejt banale, më thotë që kam bo emen, jam grit duke u marrë me morat ma gjove. Këtë probleme kam adresu breda menajmentit dhe nuk i sot asoj dite nuk kam në një hurin se është marrë në i mas në i herë për ta luftu më breda vetë mediumit. Dhe me thonë, kër është puna të kë qështë janë dëshkosh mëris ose reagimit qytarë, nuk është që s'po ngritet vedia, nuk është që nuk po reagohet, por nuk ka dhe shumë dëshkosh mëri sa i përket raseve sidomos në media. Thash ma herët që në KPM-ja nuk ka autoritet ligjor për ta kontrollu, madje ajo po depërton në format ndryshme, në porët ndryshme dhe si rezultat kemi raste në cilët njerëzit po psojnë se vujnë traumat ndryshme, dëmen shëndetin mendor, emocionale, nga njëherë dhe në humbje tjetëve. Ne kemi angazhu dhe të ekspert, do përpiqem që të angazhojmë edhe tjerë, sa ma shumë që kemi ekspert të profilit tillë që ndihmojnë qytetarët jo vetëm për me hartu një shkresë, por për me trajtu tër problemin deri në fund. Kjo ka sjell domethënë efekt, sepse shohim që shumica e qytetarëve apo ata që kanë raportuar rastet kanë nevojë për të ndihmuar në shumë aspekte, do të thotë jo vetëm në përpilim të shkresave, po me ndihmu me përcjell lëndën më përgjithsi deri në fund. Qoftë tek instancat e ndryshme që kemi përcjell, kjo ka sjell progres dhe ne po përpiqem që të rritim gamën e sjelljes ekspertizës me ekspertë tjerë që do ndihmojnë domethënë platformën. Sepse e përmenda në fillim rastet e diskriminimit janë të fushë veprimeve të ndryshëm, nëse ke të bëjë me punësimin, me shëndetësinë, çon diskriminim nga aspekti institucionit apo ajo që vjen nga vetë komuniteti, duhet të kemi ekspert të profileve të ndryshëm që analizojnë legislacionin në fuqi dhe që më pas rekomandojnë dhe ndihmojnë palën, domethënë që ka raportuar. Ne në përgjithësi deri tash ajo që shoh si gazetare kemi pa një lloj neglizhencë ose kisha me thonë një lloj marginalizimi sa i përket komunitetit, pavarësisht se në disa media dhe sidomos në mediumin publik kemi redaksit komuniteteve të ndryshme, mediat në përgjithësi kanë fokusu vetëm ka njëherë anën e artë, ose kisha me thonë varfrinë e komuniteteve, po jo duke thonë shumë hapsirë edhe kulturës, gjuhës, temave tjera që preken integrimin e tyre ose fuqizimin e komuniteteve. Dhe kjo ka ndikuar gjithashtu në një forme në mos mos raportimin ose në hezitimin për të raportuar rastet. Pastaj edhe ekziston, ju e dini, ekziston një lloj niveli jo i kënaqshëm i besimit në gjykata, në polici, nëse dikush do të merrte. Kosova ka ligjet mira sa i përket barazis edhe sa i përket luftimit antigjipsizmit, është një gjithashtu një strategji në bashkëpunim organizatat jo qeveritare, është kriju një platformë online raportimit. Por ka shumë pikpyetje nëse këto raste po ndjekën pastaj penalisht ose po ndjekën në mënyrën e duhur, edhe nëse vetë
prokurorët, gjykatësit dhe polesët janë zhveshëm prej antigjybësizmit vetë ata si organet ndjekjes dhe të sundimit të ligjit. Prandaj është një problem strukturor, kisha me thonë, kur vje fjala tek çështja e luftimit të antigjybësizmit, format ndryshme. Dhe shpeshare, thashmë, antigjybësizmi është një term i ri që ka hyrë shumë vonë në leksikun e Këshillit të Evropës, Parlamentit Evropian dhe institucioneve tjera, dhe shpeshare në Kosovë ka qenë si element i panjohën se çka përfshin antigjybësizmin, çka hyn këtë element i cili bie mbi barrën e komunitetit dhe në farë mënyre i marginalizon ata, i godet ata. Po, fakt kjo rrjedhë, nëse veqë në ndjeni, procesit Berlinit, mbas procesit Berlinit, ka ndalë shumë, si themi, dokumente, shumë nisma, iniciativa rajonale, dhe në Boznan, do përton kur është në shkru deklarata e Boznanit nga kryeministrat e vendet të Balkanit për ndihmor, janë obligu qeverit që të krijojnë grupet veçanta për të marrë në parandalim dhe luftim të diskriminimit. Dhe qeveria do të ka marrë këtë nisë, ka kriju këtë mekanizm, përputhje me deklaratën e Boznanit, po edhe në legislacionin fuqi, për të marrë mënyrë ekskluzive vetëm me komunitetet rom, ashkalie dhe gjiptian. Se ligji për mbrojtje nga diskriminimi është një ligj shumë i gjerë, më thënë, trajtohen problemin në gjithë qytetarëve, po. Dhe kjo është një nga shembujt më tipik, më të mirë dhe progresiv në rajon dhe Balkan. Më thënë, jemi të vetëm si Kosovë që kemi këtë platformë kombëtare, quajmë platformë gjithë përfshirëse, natyrisht menaxhohet, më thënë, nga institucioni, nga zyra për qeverisit mirë, për krahat nga bashkëpartnerët tonë, organizata jo qeveritare, po edhe në grupë dhe individë, më thënë, sepse lamë kuptu që kjo platformë është gjithve, kuptemi gjithve, edhe institucionave, edhe shoqërinë civile, edhe qytetarëve, dhe për këtë arsye, domethënë, komunitetet rom, ashkali dhe gjepion nuk janë vetëm, edhe në kuadër të kësaj platforme, sepse platforma ajo mundson do të thotë edhe palës tret për me ndihmu me raportu. Çfarë do të thotë? Do të thotë nëse ne tre shohim domethënë ose kemi dëgjuar për një rast që është diskriminuar, kemi drejt që ne të raportojmë për palën domethënë që të tretë që ka pas diskriminim ose pretendon që është diskriminim. Domethënë ne ndihmojmë një qytetar të këtyre komuniteteve për të raportuar në platformën e kombëtare për mbrojtjen nga diskriminimi. Sërsi pe Krodleri pe Bershesko 2000 deshu inja, kotare fondacija vë shavore i e kune të mjengo, UNICEF, kote lele kotor vio dizune kotare Kosova, je kotaro trim personja në mashkare të nengo vë kërna kësine viktime e bulizmesko anë socialu në rafinje. Antigjipsizmi së të fenomeni buhlardo vja një Kosova në me musaj të kjergol butja në informi pe, anglo aqavi pe, të eolesko në shali pe. Kur është fjala e luftimit të antigjipsizmit ose diskriminimit në bazë rasore, sidomos ndaj komunitetit të rom, komunitetit ashkali ose egjiptian, por sidomos jemi mësuar ndoshta më shumë duke theksuar komunitetin rom shpeshher. Një faktor qëndësor në këtë situatë mendoj që është edhe përfaqësuesit politik dhe çështjet civile të vetë komunitetit shpeshherë. Ne kemi pa vazhdimisht kemi një përfaqësim politik edhe në qeveri edhe në kuvent të këtyre komuniteteve, por që nuk janë zë i fuqishëm tamam për komunitetin e tyre. Pastaj kjo përkthehet edhe në nivelet e tjera dhe si rezultat kemi shpeshherë një reagim, kisha me thonë, dopt ose jo të papërgjeshëm të vetë përfaqësuesve të komunitetit rob, qoftë në nivel politik, qoftë në shoqëri civile, e pasaj edhe në elemente tjera që janë në nivellet të arsimit, kulturës, të medjave dhe gjënë. Është të vërtit që në medjat në përgjësi me dekada janë fokusu vetëm në anën, kisha me thonë, të dopt, terrat ose anën ma negative duke i portretizuar ata si lëp, si të varfër, ose shpeshherë dhe si njerëz kryrës krimë ose problematik. Rallëher kemi pa hapsirë matë madhe mediale ose publike për komunitetit që promovon ose që nje kulturën, gjuhën, traditat, gjithë shka që ndërlidhët me anën e tyne. Nëse, për shumë, unë kom pa që
pak fëmi ose me thonë të rritun prej viteve 90 tutje, nuk e din që për shkakun kur është çështja te krimet e holokaustit, te holokausti ose krimet e ditë sa se pjesa e asaj makinerisë të gjenocidit kanë qenë romët, mbi 20 milionë romë, domethënë elementet historisë, gjuhës, kulturës, traditës janë akoma të panjohura për komunitetin sepse mediat në përgjithësi, ndoshta edhe vetë komuniteti, shpeshherë nuk e kanë nxjerrë pa anën tjetër tyre. Do të thënë ajo që ka kanë pa njerëzit është varfëri, çështje të lypjet që elementet të kisha me thonë atë anën ma të zëm të komuniteteve, po jo dhe anën tjetër, që nxjerrë pa identitetin e tyre. Po mendojmë që platforma tjetë si nëherë ma letë, ma qasëshëm, ma e kuptushme, dhe vazhdimisht po kërkojnë, domethënë nga qytetarët, domethënë dhe organizata të qeveritare që të japin edhe ata idetë, në momentin kur shohim që ka vështirësi nga një qytetar që nuk mund me raportu, në mundohemi që ta bëjmë ata më të lehtë. Natyrisht është një platformë e sigurt dhe ka të bëjë edhe me çështën anonime, shumë raste, domethënë janë paraqitën në aspektin anonim, është një përparësi, një mundësi, që ja jep platformat qytetarit. Natyrisht kërkon vështërsi për më marrë më vonë ne, po gjithmonë nëse na jepet një kontakt, një hapësi në vetë kontaktojmë palën. E dim se shumë qytetarë ngurojnë me shku në dyert të institucionet për me raportu rastin. Jo pse kanë humbë besimin, po po themi ngurojnë për arsye të ndryshme dhe platforma është ajo që e ka tekalu, e ka evitu këtë, do të thonë qytetarët vjeshëm shkruajnë, raportojnë, e din që nuk e sheh askush. Normal shumë ma lehtë është qasja, pastaj më vonë komunikimi dhe adresimi do të thotë tek instanca që janë përgjegjëse për marrë veprimin e parandalimit dhe luftim të diskriminimit. Kosova është një shoqëri e cila po ballafaqohet akoma me pasojat e luftës represionit që ka vujt me dekada diskriminimi mbi baza etnike dhe racore. Si shoqëni na takon, s'pari ta ngrisim dhe të ndihmojm në barazim e komunitetit dhe ajo që unë kisha kërku vazhdimisht tek kolegët e mi në media, tek përfaqësuesit e komunitetit në përgjithësi është që ata nuk duhet të friksohen. Ata janë qytetarë të barabartë këtij vendi dhe ata janë pjesë e kësaj shoqërie, duhet luftojnë për vendin e vet, shoqëri dhe për drejtat e tyre. Askush nuk lufton më mirë se ata për drejtat e tyre. Media luno eduki peshe e të ovel je kotar alusaripja vështë e nashol pe kotar akava fenomeni sërsi pe sociologja, palo ka e volviri pe gjani pengo të e sikli pengo vështë vasti pe e medjengo shete qalavelo o vipe vështë sar o dizune vastine na akala platforme. Birep kanë organizacija Roma Versitas Kosova publikingja i raporti kova më të havela nesave diskriminacija ke puqipja, a në lokalu në niveli sarkaj problemja kolasile në Roma, a në akala panç komune. Maj buhle më të havla o reprezenti akale organizacija ko. Ani i trujali me salin, lelja kotor je konsiderimo gendo e dizunengo ko te debatinde, vasho diskrimini pe taj raporti pe diskrimini pasko, ani online platforma, vasho raporti pe e diskriminacija ko sarini resipja e projekteske, ko te proklami salo ini rodljari pasko raporti, pederalo diskrimini pe vasho panč komune, Mitrovica, Obilić, Gračanica, Kamenica, Taj, Gjilane. Këto ju mbo në kodër të projektit, e drejta ime, identiteti ime, e drejta ime as më pak as më shumë, është projekti cili implementohet prej Roma Verzitas Kosovo në, me financim të Voice of Roma Ashkalin Egyptian, Hexit dhe Tërdezomit. Këto tri organizata e kanë financu këtë projektin tonë 6 mujor, ku ne jemi marrë me promovimin e platformës për raportimin e diskriminimit për komunitetin Roma Shkali Egyptian. Përveç promovimit, kemi bo një hullumtim lidhe me diskriminimin. Hullumtimi është bo në 5 komuna, në Mitrovic, Gračanic, Obilić, Kamenicë dhe Gjilanë.
në çdo komunë kemi pas nga 100 respondent, ku në total kanë qenë 500 pyetësorë. Çdo pyetësor ka pas diku 42 apo 3 pyetje, kanë qenë pyetje të fushave të ndryshme. Mbas të fushave na e kemi përpiluar raportin, ku edhe e kemi publikuar sot në tryezën në Rumbullak, ku janë tërë shoqëria civile, institucionet publike, po fatkeqësisht shumë të institucioneve, mungesë interesimi, apo çka do, edhe pse kanë konfirmuar nuk kanë marrë pjesë. Kryesisht kemi pas shoqërisë civile, pjesëtorë cilët kanë qenë pjesë, ka qenë zëvendës Ministri Kulturës, dhe kjo organizata që ofron ndihmë juridike falas. Gjatë kësaj periudhe kemi bërë edhe promovimin e platformës të komunitetit, ku kemi pas debate me komunitetet, kemi synu me i prezentu platformën si funksionon, po gjithashtu edhe aktivistat tonë gjatë hulumtimit e kanë promovu platformën të këto tri komunitete në 5 komunat e ndryshme. Gjatë implementimit projektit dhe pas hulumtimit dhe gjatë debateve kemi identifiku shumë paregullësi apo pasiguri, ku gjatë debateve dhe hulumtimit, edhe pse platforma ka qenë lansume mbi një vit, qytetarë të komunitetit Romash Përkali dhe Egjiptian nuk kanë qenë të njoftun për ekzistencën e platformës për raportimin e diskriminimit. Ku na jemi mundu me u promovu, përveç kësaj, gjatë hulumtimit, nuk o raportu për diskriminimin, apo janë raportu 12 raste që ka pas diskriminim, 9 për tynve kanë raportu diskriminimin në institucione, ku vetëm 6 kanë marrë përgjigje për tynve. Dhe më thonë, prej 500 pëtësorve, më thonë, veç 12 raste kanë raportu diskriminim, 9 kanë raportu në institucione, 6 kanë marrë përgjigje. Çka ka qenë interesante dhe vlenë ceket, në pëtësor shumë nuk kanë raportu diskriminimin, po gjatë debateve, të njëjtit persona kanë raportu që kanë qenë diskriminuar, por nuk e kanë raportu në pëtësor për arsye se jonë frigu se mund të ju hakmeren, apo mundin të kemë probleme në tarmen. Në jep të kuptojmë se edhe pse platforma është ekziston, edhe pse jonë mekanizmat, qytetarët e komunitetit Ramashkali Egjiptian nuk kanë vetë besim për raportimin e rasteve dhe frigohen ti raportojnë këto raste për arsye se në shumë rastet kalumen jënë hakmar nga të tëre që kanë raportu diskriminimin apo kanë raportu ndo një paragullësi apo anomali në institucionet publike apo ku do qufshin ato. Përveç kësaj, platforma thuhet që është raportimin në njërë konfidencial. Sot njoni nga aktivistet e ngriti një shqetësim ku një rast të raportu në komunën e Obiliqit, të nesërmen e kam ftu gazetartë me pyt në lidhje me rastin, që do me thonë, informata ka rjedh nga dikush i cili punën në platformë, dhe duke e di që shumë gazetarë në ditet e sotme, vetëm për klikime, nuk i mendojmë pas sojat cilat munden mja shkaktu personit i cili ka raportu. Nuk i mendojnë rjedhën e situatës që shko me shku, po për klikime, ata jo në gjendje me bo, veç me arrit qëllimet e tëmve, jo në gjendje edhe informatat konfidenciale me publiku. Në këtë rast, aktivistat nuk kanë pas ku me raportu këtë shkelje. Pse? Nuk ka mekanizma cilët e mbrojnë informaten në kuadrë të platformës. Qka do me thonë? Që po del që informata nuk është e ruajtur. Qytetari i cili ka raportu,
Pasi e kanë thirë gazetarët o tërhek prej rastit, edhe pse ai të shkon një tonë jashtë Kosovës, ka thonë, une kam frigen për familjarët e mi, mos ju lo problem. Edhe nuk e ka tërhek rastin. Që do me thonë, diskriminimi është i madhë, ndodhë, po nuk janë pjek kushtet edhe nuk janë kriju mekanizmat njërën e duhur për me e mbrojt ato e cili raporton diskriminimin. Përveç kësoj, duhet me punu, përveç promovimit platformës, duhet me punu me qytetarët e komunitetit Roma Shkali Egjiptian në ngritjen e vetbesimit për raportimin e rasteve diskriminimit, përveç raportimit, ato duhet të krijohet edhe besim që informatat nuk do rrjedhin. Bisedojmë pak edhe në këto aktivitete me qytetarë, çfarë brengje, çfarë probleme kanë përveç themi raportimit të diskriminimit, kanë edhe brengja tjera? Kanë brengja papunësia madhe, ku në këto 3-5 komuna, kur kemi marë rezultatet, papunësia shkon deri në 70%. Do më thonë, diko 25% të popullsis, si mbas anketes, në kanë dalë që janë analfabet, zdi në shkrim lezim. Bi 30% të 40% në kanë dalë që janë vetëm e shkollë fillore. Pjesa tjetër, 7% janë persona cilët e janë regjistru në universitet, apo e kanë përfundu universitetin, që është numër shumë i vogël. Edhe kjo të lenë me kuptu që gjatë hulumtimit i kemi pa që 12% janë të punësuar. Këta 12% janë të punësuar në kompanitë për pastrimit kryesisht. Që kjo të regon që komuniteti nuk është i punësuar dhe nuk ka ndonjë punë të cilën mundet ai mu avancu. Apo në administrat shtetërore? Në administrat shtetërore në ka dalë vetëm prej të anketuarve, në komunën e Gjilanit një, edhe në komunën e Kamenicës një. Që dhe më thonë është, thuja heq, me krasu me përqindja, e i bjen që është përqindje shumë e vogël. To jonë ato brengat që qytetarët i kanë shprej gjatë gjithë kohës, kanë kërku trajtim më të mirë, kanë kërku infrastruktur në vendbanimit e tyre, sidomos Gjilani, ku infrastruktura ju mungon në mos të madhe në lagjen ku banojnë ata e cila gjendet në qendër Gjilanit. Po, këtu çështje na do ngriti me institucionet edhe partnerët edhe ata që mirën me këto punë, duke di që shoqëria civile nuk ka ndonjë ndikim të madh dhe nuk mundet me ndiku shumë për me i ndryshu, duhet të adresohemi ka institucionet publike, shtetërore, lokale dhe qendrore, në mënyrë që mi u përmirësu jetën edhe mi u ofru një jetë sa më dinjitetshme, në mënyrë që letritet cilësia dhe kualiteti jetës të komunitetet. Po e ceki prap, lagja në Gjilan, edhe pse gjindet në qendër, infrastrukturë nuk kanë, përveç asaj, aty lagja është e shkatruara, ka shpit djegura shkatruara, ta japin djesin si mbas vitit 99-2000, kur jemi orë që ka qenë kritë Kosovë e shkatrum, edhe ajo lagja të japë qatë ndjesi ku ndjelë pa siguri, nuk beturina, shumë probleme tjera cilat i kanë. Kanë munges ndryqimit publik, kanalizimit, infrastruktura në përgjithsi nuk është në atë pjesë e zhvilluar hesh. Besoj që ju do vazhdoni si deri me tani Roma Versitasi me mbështet këto grupet e themi matë prekura, matë marginalizuara që janë si studentet, komunitetit, gratët tjera. Po, jemi në pritjet disa projekteve cilat kam për synim ngritjen e cilësis, barazin gjinore, drejtat e njerëzit, edukimin, i cili na ka një kohë gjatë që miremi me edukim, sidomos me nivelin terciar, me studentat e universiteteve, po gjithashtu do kemi me pas qasje edhe në
nivelin sekondar, ku janë shkollat e mesme, edhe jemi në prag të fillimit një projektit i cili ka me pas edhe aftësimin profesional të përfshim. Na punën që shë kemi bo gjatë këtënve të dviteve si organizate panë varo, si oje që edhe si projekt gjatë 4 viteve të marshme, do më thonë, diku 11 vite që jemi në teren, na do vazhdojmë prapë edhe do japim maksimumin tonë në njërë që me i përmirësu kushtet e jetës për pjesëtor të komunitetet Vrama Shkali Egjiptian në Republikën e Kosovës, po gjithashtu edhe të kontribuojmë në një shoqëri sa më të mirë dhe sa më të denjë, të cilën mundemi me ofru në kontributin tonë. Ministria Vashoedukipe në Ledi i Per Romani si kamna në prizre në organizime aktivitetja kulturake, ere si pea të promovinen o Romano si klipet hej Romani Kultura anidis prizren. Qabore kotoro fakultativu në Romano, skolu i pa në prizren, këtane ministra vasho edukipe pe qekët e Romane si kam na urma me nekshe, ati kjerde kuizi e Romane Qibjaku mashkaru skole, Mati Logoreci, Hazi Stolja, Mustafa Bakju, Tejlek Dugacini. Kote diklado gjandipe ko vasile në siklomne kola piraveno skolu i pe anakala skole. Të ova që alar dhe amare komunitetea, sëske të demotava amaro mangipe, ka i amen si jam zastal në Roma, kodha si jam ani Kosova, ta i malabet e gjana maj budh vash amal historia, ta i romani qip, numaj pe agor, ka i dik në molengo mangipe, kodha si nëren vash të siklon e romani qip kultura ta historia, amen realizinja ma kava aktiviteti, ini so si namen paripe vash o divete arakro, kodha si ne vash o ftoto aprilesko, amen piragjan vash të oven këtër leut në Onesave shkolle ve Albanune komunitetesta vash të diken ka romane qavore gjanena vash poro identiteti. Po pasi në qalar në tumen sash si klar një adivut në performansat a qavorengi? Qalari pe moros të savak të anu jek nivelli ko va dikava ka o qavoren, sa mo mangena të siklon majbut, taj amen ka da amenda të siklara onen majbut, taj pakjava ka ja kala gara kula kjera e qavorenca, po avut një pe ka oven anu maj uqo nivelli, taj amen ka da kotor anu nesave tana, kola motava ka i si amen romani qip kultura ta historie. Alo adikeri pe, kvizesku adikedili njek ekspozito organizimi kotoro obljendi ka basha i kova motavja prekale fotografija e romani kultura. Ekspozita sot më quët për te horizonteve, esenca titullit për te horizonteve është që të zgjerojmë spektrin apo horizontin, këndvështrimin e njerëzve ndaj komunitetit tonë, si për shembull që të mirënjohim edhe me traditat tona, zejtarin tonë të vjetër, rinin tonë dhe ilaçet tona. A do të kemi ekspozita të tilla në vazhdimsi dhe a do të shfaqet edhe diku tjetër? Kjo është sesioni pari i ekspozitës, po në vazhdim do të ketë edhe në komuna tjera, në regionin e Kosovës, të komunitetit rom, të cilët kanë karakteristik në zejtarit vjetra, në zanatet vjetra, në traditat e tyre, në lagjet e tyre, në ngjyrat e tyre të veshjeve, të lagjeve dhe stili i jetesës tyre. Në jetën e përditshme e mirna dhe me fotografi si hobi, po ashtu dhe si profesion. Shkam shtyti me bo këtë ekspozit është se stili im është street fotografi, do më thonë fotografi të rastit në rrugë, po ashtu më dha për shtypje zejtaria vjetër Rome që është simbolike zejtaria e fartarit, që
mirët me përpunimin e hekurit. Simbolika kryesore të tyre është se është edhe profesionin shumë i lashtë, ka dhe një tradit trashikimore, pashtu edhe që ndërlidh me Terzima Allën. Këtu kom arrit me bo një krasim mes moshave të gjeneratës më të vjetër dhe gjeneratës më të re. Po kavo që vore pre kaljek marshi pirde, flaguano, foro e prizerenosko, vashte motaveno, zemni i per umane, identitetesko, vakjer në organizatorja. Misia gjdo vjet, tashmë është bërë tradicionale, nga se shënimi 8 prilit ditës botërore të rënve, pra promovimi i kulturës, vlerave, pasurisë që ka kjo komunitet, Ministria e Arsimit gjdo vjet organizon programe kulturore, artistike, edukative, me nxënës të komuniteteve Roma Shkalie dhe Egjiptian, por dhe me nxënës tjerë të komuniteteve të cilët i kemi involvuar më herët në aktivitete kulturore si pikturimi, shkrimi eseve të tjera. Kësaj radhe kemi organizu një garë shkollore për ta matur një hurin e nxënësve të cilët e vijojnë mësimin e gjuhës rome si gjuhë fakultative me nxënësit e 4 shkollave ku aty mbahet ky mësim fakultativ. U ndava shumë e kënaqur kur pash që nxënësit me të vërtet kanë fitu një huri elementare mbi identitetin e tyre, i kanë përmendur gjitha ato vlerat pasuri që ka ky komunitet. Isha shumë e kënaqur, besa dhe emocionuar që gjeneratat e reja të komunitetit rom tashmë janë në një vedisim për rëndësin e deklarimit të komunitetit rom, pra pa komplekse si që kanë qenë më herët, tani e mësojnë për origjinën, për historinë dhe kulturën edhe shumë të tjera. A do të kemi vazhdimësi të aktiviteteve të tilla? Po, sigurisht. Ne do të avancohemi, çdo vit do të bëjmë diçka dhe më shumë dhe më madhore, në mënyrë që nxënësit pas përfundimit të shkollimit të tyre të fillore, të mendojnë të regjistrojnë fakultetin e gjuhës rome. Pra një romologji, ne kemi katedra gjuhës rome duke a filluar nga Shqipëria, është në Elbasan, e kemi në Shkup, në Macedoni, kemi në Zagreb, në Republikën e Kroacisë, veç duhet të gjejmë donacione, të kryojmë një skenë bugjetore në mënyrë që ti mbështesim studentet në të ardhmen që të studiojnë vërtet gjuhën dhe letërsinë e gjuhës rome. Va respektu në dikam nga kavasin e sasu gati sargja në vashemisja e kipe, gjipe avut në savato në dive pedikipe.